shtetit kryesor. Gjykata kushtetuese urdhëron kuvendin që të dërgojë menjëherë pranë saj mocionin e deputetëve të opozitës për mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Kryetare Zaça i tha se vendimet e gjykatës janë të detyrueshme duke rrëzuar dhe kërkesën e kuvendit për dërgimin e çështjes për shqyrtim në Komisionin e Venecias. Opozita mban nesër protestën kombëtare Belind Kulliçi, thotë se fokusi do të jetë krijimi i qeverisë teknike dhe lirimi i Sali Berishës. Këtë herë, sipas tij, demokratët nuk po thirren në shesh vetëm për të dëgjuar disa fjalime. Pesë ekspertët që kanë përpiluar akt ekspertimin financiar të dosjes Gërdeci nuk dhanë shpjegime në seancën e radhës ndaj Fatmir Mediut. Jashtë gjykatës, ish-ministri i akuzuar për shpërdorim detyre kërkoi kryerje në një akt ekspertimi të ri. Qeveria ndryshon brenda vitit skemën e financimit për mësuesinë si deg prioritare. Të rinj që do të zgjedhin këto deg, jo vetëm që duhet të kenë mesataren 8.5, por duhet ta ruajnë këtë nivel notash deri në fund të studimeve për të përfituar të plot bursën prej 80 prej 40 mijë lekësh. Sonte do të përcaktohet dhe finalisti i dytë i Europianit mes Holandës dhe Anglisë. Fituesi i sotëm do të përballet me Spanjën, e cila mundi Francën 2-1. Finalja e Europianit luhet të dielën e 14 korrikut. Do t'jemi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Loneta Prokni. Gjykata kushtetuese rrëzoi për të dytën herë vendimin e kuvendit për të mos dërguar pranë kësaj trupe mocionin për shqyrtimin e legjitimitetit të mandatit Olta Gjaçkës. Trupa kushtetuese u shpreh se kuvendi ka cënuar autoritetin e gjykatës duke mos zbatuar vendimin e saj të parë për të njëjtën çështje, duke e cilësuar këtë shkelje të ligjit dhe kushtetutës. Për këtë, gjykata urdhëroi edhe një herë kuvendin t'i dërgojë çështjen për gjykim. Majoranca socialiste ka shkelur kushtetutën dhe ligjin, duke refuzuar të dërgojë shqyrtimin e legjitimitetit të mandatit Olta Gjaçkës në gjykatë, ndonse një vendim i mëparshëm i trupës kushtetuese e detyronte të dërgonte çështjen për shqyrtim në themel. Në këtë konkluzion doli gjykata kushtetuese, kryetare së cilës zgjodhi të flasë me zë kundër aktit politik të shumicës parlamentare, dhe duke shprehur qartë se votimi i seancës së 11 prillit ka cënuar autoritetin e trupës kushtetuese. Konstatoj se vendimi i saj numër 1 nuk është ekzekutuar nga Kuvendi i Republikës Shqipërisë. Gjykata vlerësoi se përmes vendimit numër 41 praksion 2024, Kuvendi i Shqipërisë ka vënë në diskutim fuqinë detyruese të vendimit të saj, duke mos zbatuar emrin 142.1 të kushtetutës, i cili parashikon se vendimet e gjykatës kushtetuese janë përfundimtare dhe të detyrueshme për zbatim. Votat e socialistëve kundër vendimit të gjykatës kushtetuese, e cila që në janarin e vitit 2023 kishte kërkuar kuvendit të dërgonte pranë saj kërkesën për shqyrtimin e legjitimitetit të mandatit Olta Gjaçkës, ishin argumentuar me vullnetin e lirë të deputetit për të vendosur, element ky që për gjykatën është antikushtetues. Gjykata theksoi se vendimet e saj kanë efektet dhe forcën e ligjit. Asnjë organ nuk ka të drejtë të vërë ato në diskutim, dhe aq më tepër të mos të pranoj të zbatoj. Kjo të thotë se kuvendi, deputetet e ti, duhet të votojnë në përputhje me urdhrimin e gjykatës, pasi ky votim nuk është një procedurë e zakonshme parlamentare, dhe si e till nuk ka të bëjë me parimin e mandatit jo detyrues të deputetit, por është në kuadër të ekzekutimit të vendimit të gjykatës. Në këtë kushte, gjykata kushtetuese u detyrua të urdhërojë edhe njëherë kuvendin, t'i dërgoj dosjen për shqyrtim në themel. Detyrimin e kuvendit, pika tjetër, kuvendit Shqipëris për dërgimi në gjykatën kushtetuse të mocionit mbi papajtueshmërin e mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Në kuadrë të kësaj vendimarje, gjykata tekson se kuvendit mbart detyrimin për ekzekutimin pavones të këti vendime. Pavones ishe momenti ku Olta Gjaçka i vuri theksin, e vedishme se çështja e mandatit të Gjaçkës ka më shumë se 2 vite që zvaritet në kuvend. E pyetur nga gazetarët pse ky nënvizim, kryetarja dha këtë shpjegim. Kur thua pavones, do duhet që kuvendi të veprojë. Jemi në vendimarrje të dytë për të njëjtën çështje. Fjala pavones do duhet të shkjellohet dhe të interpretohet në mënyrën literale të saj nga kuvendi.
Procedura parlamentare kërkon që vendimi i zbardhur i gjykatës të shqyrtohet edhe njëherë nga Këshilli i Legjislacionit, nga ku më pas do të shihet nëse socialistët do të pranojnë të zbatojnë këtë herë vendimin e gjykatës, duke dërguar çështjen për gjykim, apo do të përsërisin të njëjtën histori, duke u zvarritur me afate dhe teknikalitete procedurale. Vendimi i gjykatës kushtetuese për të shfuqizuar një pjesë neneve të ligjit të ri për komisionet hetimore për gëzmend bardhin tregon se opozita ka pasur të drejtë në betejën e saj. Në një reagim në emër të grupit Partisë Demokratike, Bardhi shprehet se kushtetuesia tregoi se ligji i ri synonte asgjësimin e të drejtave të opozitës për kontroll parlamentar. Sipas tij, vendimi provoi gjithashtu se është asgjësuar edhe institucioni i presidentit të Republikës. Kreu i grupit PD-s kujton se Begajt ju kërkuaj që të mos dekretonte ligjin për të shmangur krizën parlamentare, por shton se presidenti Republikës Bajram Begaj, në vend që të qëndronte besnik betimit për të respektuar kushtetutën, zgjodhi të qëndronte besnik betimit për të shërbyer si një ushtar i Edi Ramës. Në skadim të afateve të komisioneve hetimore, demokratët paraqiten kërkesën e parë për zgjatjen e tyre, duke shfuqizuar vendimin e gjykatës kushtetuese që shfuqizoi pikërisht disa nene të ligjit për funksionimin e këtyre komisioneve. Opozita është e mendimit se veprimtaria e zhvilluar gjatë këtyre muajve duhet të rinisë pasi vendimi kushtetueses të hyjë në fuqi. Kjo kërkesë nuk mori një përgjigje paraprake nga socialistët, çka bëri që mbledhja e komisionit hetimor të TIMS të vijonte si zakonisht me debate akuza. Shfuqizimi disa neneve të ligjit për komisionet hetimore nga gjykata kushtetuese, të cilat ishin miratuar njashmërisht nga majoranca, duket se shtoi terrenin që demokratët të paraqesin kërkesën për zgjatjen e afatit. Në skadim të 4 mujorshit të veprimtarisë, demokrati Lefter Gështenja kërkoi që hetimet e komisionit për ndërhyrjen në sistemin TIMS të rifillojnë edhe një herë pas hyrjes në fuqi të vendimit të gjykatës. Propozimi im është që e para të shtyhet afati i punës së këtij komisioni, e dyta të rithirren dëshmitarët kryesor që kanë impaktuar, që janë të përfshirë në këtë skandal. Kërkesa për zgjatje afati duket se nuk i është i socialistët, të cilët debatuan me tonet të larta ndaj akuzave për bllokim të veprimtarisë në mënyrë antikushtetuese. Edhe një gjykatë e cila nuk mund thuhet që ka afiliacion pro opozit, ka marrë vendimin për pranimin pjesërisht kërkesës së deputetëve të opozitës. Ju e merrni dhe e lexoni atë si që do juve qefi, dhe përpiqeni të bëni politik me vendimin e gjykatës kushtetuese. Ja ku jeni prap të kapur nga gjykata në shkelje. Në çdo pikë ka kaluar, se ka kaluar praktika e këtij komisioni hetimor. Në për këto pika që i kemi konsideruar si antikushtetuese, jeni në antikushtetueshmëri. Të marrësh vendimin e gjykatës kushtetuese, të lexosh duke u përpjekur të vësh një shosh asaj madhësie të palishmërisë që ne na kanë parë syt në këtë komision, mendoj që është një gjë e pamundur. Kështu do t'ju çojmë edhe nga karriget e qeverisë. Po nuk hikni. Zoti Gogu, nuk besoj se është rruga. Nuk besoj se është rruga. Nesër në orën 8 protest prapë, kështu do çohemi. Veprimtaria e komisionit të timor të TIMS ka donë 21 korrik, nga ku do të duhet vendimare politike e kuvendit, nëse afati do të zgjatet apo do të mbyllet brenda këtij sesioni. Protesta e 11 korrikut kryefjalë do të ketë krimin e qeverisë teknike dhe lirimin e Sali Berishës. Belind Kolliçi, një nga organizatorët dhe antar kryesie i PD-s, pohon në një intervistë për Radio CNN se pjesëmarrja pritet të jetë masive. Nervin e protestës do ta përcaktojnë qytetarët, tekson Kolliçi, i cili garanton se demokratët nuk po thirrën në shesh vetëm për të dëgjuar disa fjalime. Shpopullimi, problemet e arsimit, skandalet e onkologjiku, korrupsioni dhe ekonomia janë disa nga çështjet që sipas Belind Kolliçit do të adresohen në protestën e 11 korrikut. Në një intervistë për Radio CNN, Kolliçi pohoi se ky tubim në fokus ka dhe çështje të tjera politike, si kërkesa tashmë 6-mujore për lirimin e Sali Berishës. Kryefjalë do të jetë qeveria teknike dhe zgjedhjet e lira të ndershme, sepse Edi Rama e ka patur në 11 vite mundësinë për të bërë zgjedhje të lira të ndershme në këtë vend. Dhe në çdo proces zgjedhor, qendror, të zgjedhjeve të përgjithshme apo lokal, i ka vjedhur zgjedhjet. Kaos tjetër është edhe lirimi i kryetarit të opozitës, doktor Berishës.
Por pavarësisht se Berisha vjen të jetë në arrest në shtëpi, lideri demokrat do të përcjellë mesazhin e tij në këtë tubim. Sërish në ndim vjen teknologjia. Diskutim mendoj që ai do duhet jetë dhe do të jetë prezant edhe në këtë protestë, ta mundson teknologjia sot që zoti Berisha të jetë prezant në protestën e 11 korrikut dhe është e domosdoshme prezenca e tij se në fund të ditës është kryetari i opozitës. Antari kryesisë së PD premton një pjesëmarrje masive në këtë tubim, pasi siç thot ai, është tuar reagimi qytetar kundër qeverisë. Pritshmëritë për protestën janë të jashtëzakonshme. Jam i bindur që do të jetë një protestë edhe më e fortë dhe më e madhe se 7 korriku i 2022-shit dhe 20 shkurti i 2024-s. Sa i përket skenareve, Këlliçi shpreh të rezervuar, por thos se qytetarët do të përcaktojnë nervin e protestës. Jam i bindur që do të shihni diçka ndryshe në këtë protestë. Është e nevojshme duke parë kërkesat e qytetarëve, duke parë skandalet e shumta, duke parë situatën ekonomike në vend, vjen si një kërkesë nga poshtë lart, pra nga baza, nga qytetarët, nga takimet e përditshme me qytetarët. Sipas tij, ky tubim nuk do të jetë i fundit për këtë vit, por opozita do të jetë çdo javë në shesh para Bashkisë së Tiranës. Përveç temperaturave të larta, Këlliçi premton se do të jetë një stinë nxehtë edhe sa i përket denoncimeve kundër Erion Veliajt. Presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta konfirmoi edhe një herë se mbështet protestën e thirrur nga opozita kundër qeverisë. Në një deklaratë për mediat, Meta u bëri thirrje qytetarëve që të bashkohen në tubim, pasi sipas tij kjo protestë duhet të jap mesazhin se qytetarët janë kundër mazhërancës socialiste që ai e quan narkoregjim. Jam sot tu për të bërë thirrje gjithë antarëve, simpatizantëve të Partisë së Lirisë, për dhe gjithë qytetarëve për të bashkuar nesër në mitingun e thirrur nga Partia Demokratike dhe nga e gjithë opozita, pikërisht për të trënditur dhe përmbysur themelet e këtij narkoshteti, të këtij narkoregjimi, i cili ka përmbysur çdo parim kushtetues, i cili ka shkatruar kontrollin dhe balancat midis pushteteve. Është koha pikërisht nesër të gjithë të bashkohen për të dhënë mesazhin e dur kundër narkoshtetit dhe kundër këtij regjimi kriminal. Pesë ekspertët që kanë përpiluar akt ekspertimin financiar të dosjes Gërdeci nuk dhanë shpjegimin e seancën e radhës ndaj ish-ministrit Fatmir Mediu në gjykatën e posaçme. Edhe pse ishin prezente, ekspertët kërkuan të përgjigjen me shkrim, kërkes që u morë parasysh nga gjukata, pas gati 2 orëve të tensionuar në salën e gjyqit. Jashtë gjukatës, ish ministri akuzuar për shpërdorim dhe tyre kërkoj kryerje në një akt ekspertimi të ri. Pesë ekspertët që kanë përpiluar akt ekspertimin ekonomiko-financiar të dosjes Gërdeci, u shfaqën të pazot për t'i dhënë përgjigje pyetjeve të avokatëve në procesin dhe ish ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu në gjykatën e posaçme. Ekspertët u thirrën në gjyq me kërkesë të mbrojtjes, që më herët ka dhënë në pikpyetje jo vetëm konkluzionet e tyre, por edhe mungesën e licencimit të qenit funksionar shtetror kur kanë kryer këtë detyrë, si edhe faktin se janë shprehur për çështje juridike jashtë ekspertizës së tyre. Që në nisje, ekspertët thanë se i donin pyetjet me shkrim, pasi ekspertimi ishte firmosur nga të pestë dhe se nuk mund të binin dakord në çështje sekondash për përgjigjen. Unë jam këtu për të vërtetë dhe gjithë debatin e bëj në raport me të vërtetën. Dhe nuk dua të bëj as manovra politike, as manovra juridike, por të përballemi dhe me prokurorinë, edhe me ekspertët, dhe me gjykatën me të vërtetën. Ajo që shikoj është që nuk ka interes për të vërtetën. Mënyra si ka ardhur dosja, mënyra si shqyrtohet çështja, mënyra si debatohet në sallën gjyqësore. Seanca e së mërkurës u shoqërua me debate të forta mes avokatëve e prokurorëve dhe avokatëve e gjykatës. Gjyqtarja Irena Gjoka refuzoi shumicën e pyetjeve të avokatëve drejt ekspertëve, duke i konsideruar të parregullta ose jo me vlerë për gjykimin, çka ngjalli tension dhe replika. Tensioni dhe përplasjet verbale kulmuan me urdhrin për nxjerrjen nga salla të avokatit të Mediut Ardian Visha. 80% e pyetjeve tona gjykata ndërrinte për të ndaluar, pra sugjeronte ekspertët mos përgjigjen. Pa dhe një shpjegim që pse këto pyetje ishin si thuash pa mundura për të dhënë përgjigje nga ekspertët. Është një rrugë pa krye, është pa sens e gjithë kjo. Le të bëj një akt ekspertimi të ri, e kam kërkuar një akt ekspertimi të ri, meqense ka kaluar kohë, një akt ekspertimi që të vërtetoj përgjegjësitë që ka ministri në aktet i ligjore dhe dëmin ekonomik që është shkaktuar.
pse nuk e bëjnë, këtë përgjigje duhet ta japin ata. Për shkak të dinamikës së seancës, aktit voluminos të ekspertimit dhe nevojës së ekspertëve për të konsultuar me shënime apo akte shkresore për përgjigjen, gjykata vlerësoi se pyetja e tyre duhet të vijonte me shkrim. Kryesuesja i dha kohë palëve drejt të njëjtën të depozitojnë listën e pyetjeve në kryesekretarinë e gjykatës, pyetje që më pas do t'u përcillen ekspertëve, që do të kthejnë përgjigje për to në seancën e radhës të 17 korrikut. Pa ka nisur hetimet ndaj kryetarit të bashkisë së Lezhës, Pierin Dreu, në bazë të një kallëzimi të Partisë Demokratike të këtij qyteti për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Këtë të mërkurë, Dreu ishte në SPAK, ku dha shpjegime për gati 40 minuta, jashtë godinës ai tha se kallëzimi ndaj tij ishte politik. Hajde çka të tani. Tirja për një çështje që është denoncuar nga Partia Demokratike. Për tenderin. Tendri s'ka asnjë shkelje fare, zero. Ajo që duhet thënë është zero shkelje procedurash, zero korrupsion, zero dëm ekonomik. Ka një problem procedure ku Partia Demokratike Lezhës nuk është dakord që t'i bëjmë tërduar njerëzve, t'i shpëtojmë jetën si që kanë ndodhur përpara. Jemi në proces, dha shpjegimet e mia do ja prap. Në çfarë cilësie ishit? Me ishit nga avokati, po me cilësinë e personit nën hetim. Nën hetim. Po. Unë na thoni tent. Vepra penale e shpërdorimit të detyrës. Kështu që tash është kallëzim politik, por që nuk ka të bëjë fare me efekte as korrupsioni, as skelet e barazisë në tendër, as i gjopë fare, përveç se, si duke të shërbimin në komunitet që kemi bërë ne dhe kemi bërë të rëtovar një zonë që quhet Lagja Gjenio, që është një ndër zonat më të rrezikshme në qytetin e Lezhës, të kemi vizitë një problem madhor, nuk i ka shku për shtatë Partisë Demokratike të Lezhës, pandaj janë aty ku janë, që të thamë të qytetin e Qeveria ndryshon brenda vitit skemën e financimit për mësuesin si deg prioritare. Të rinjtë që do të zgjedhin këto deg, jo vetëm duhet të kenë mesataren 8.5, por duhet të ruajnë këtë nivel notash deri në fund të studimeve për të përfituar të plot bursën prej 20.000 lekësh. Ministria e Arsimit ka bërë publike disa nga ndryshimet për degët prioritare këtë vit akademik. Qeveria do të dyfishoj kuotat për degët prioritare, duke e ndryshuar brenda vitit, edhe skemën e financimit për studentët që do t'i përzgjedhin. Mësuesia do të marrë mbështetjen më të madhe nga programet e studimit në universitete për shkak të nevojave për këtë profesion. Drejtues pranë Ministrisë së Arsimit tregojnë se prioritet do të jenë profilet e shkencave eksakte, aty ku mungesat për mësues janë më të mëdha, por edhe kërkesat më të ulta për të ndjekur këtë profesion. Vit kemi një komision ad hoc i cili do të bëjë përzgjedhjen e këtyre programeve dhe kuotave me antarësim nga ministria dhe nga universitetet. Mësuesia patjetër dhe shkencat e natyrës patjetër, pra do të tentojmë që të bëjmë një përpjesim të drejtë të shpërndarjes së kuotave. Kemi vendosur të heqim kriterin 8.5 të mesatares për të gjithë ata që përfitojnë bursa duke ndjekur këto programe studimi. Ndryshe nga skema fillestare ku çdo student i degëve prioritare merrte bursë deri në mbylljen e studimeve, pavarësisht notës mesatare, këtë vit do të jetë ndryshe. Vazhdimsinë e bursës në vlerën e pagës minimale 40.000 lekë do ta kenë të sigurt vetëm ata student që ruajnë mesataren e lartë gjatë gjithë viteve të shkollës. Duke tentuar cilësinë e arsimit të lartë, do të avantazhojmë gjithmonë mesataren 8.5 apo mesataren më të lartë për të marrë financimin 100% të kësaj burse. Nëse mesatarja është midis limiteve 6.5 dhe 8, atëherë do të ulet masa e financimit, do të jetë 65%. Për ata që do ta kenë 6.5 do të jetë një masë financimi 30%. Ata që kanë hyrë janë në një marrëveshje të cilën do ta detyrimin e tyre kryesore kanë punësimin në Republikën e Shqipërisë dhe nuk kanë detyrim mesatare, po sepse i përkasin një procesi të mëparshëm. Një vit më parë universitetet publike në Tiranë dhe rrethë raportuan nivelet më të ulta të frekuentimit të degëve të mësuesisë, me nga 5 deri 7 student për degë. Sipas drejtuesve të shkollave të larta, as bursa 40.000 lekë në muaj nuk i joshi të rinjt për të ndjekur degën e mësuesisë, për shkak të pagës së ulët arsimtarit në raport me profesionet e tjera në tregun e punës.
Ekonomia shqiptare po rritet më shpejt se një vit më parë, por cilësia e zgjerimit të saj po përkeqësohet. Ajo po sfidohet nga burimet që po shterojnë. Ndaj këshillohet modelimi i saj, thënë ndryshe, largimi nga e vjetra e prapambetur dhe të orientohet te sektorët e përparuar që prodhojnë. Qymyr, krom, bujqësi, fason, call center, e së fundmi, ndërtime shit blerje pronash. Në dekadën e 4 të tranzicionit, ekonomia shqiptare po rezulton e paft për të përmirësuar e aq më pak për të ndryshuar veten. Së paku në 3 dekadat e fundit, ajo ka ecur në të njëjtat shina duke kopjuar veten, ndërsa politikat e ndërmarra kanë tentuar kryesisht përfitime afatshkurtra. Por sot vendi ka nevojë për hapa konkret, vlerëson akademiku Adrian Civici, drejt modelimit të ekonomisë që ndërton bazën e duhur për brezat e ardhshëm. Në thelb, ajo që në vitin 2005 Banka Botërore, po jo vetëm, rekomendonin vazhdimisht për Shqipërinë, ishte ndryshimi i modelit i thënë mënyrë përgjithshme nga një model që bazohej kryesisht te importet edhe te konsumi, në një model që bazohet ke prodhimi dhe te eksportet. Për ekspertin ekonomist Civici, rimodelimi i ekonomisë kombëtare lejon që secili kapital të ketë një rol më të veçantë brenda kornizës së kontributit të tij në rritjen ekonomike. Kjo me kushtin që vendi të largohet nga e vjetra e prapambetur dhe të orientohet drejt sektorëve të përparuar që prodhojnë. Ne kemi nevojë për një politikë shumë aktive të industrializimit të vendit, natyrisht brenda përmasave dhe mundësive që lejon qoftë Shqipëria, qoftë tregu më rajonal ku ne mund të jemi prezent, pa folur pastaj edhe për tregus tjerë që kanë të bëjnë me industrinë financiare dhe industrinë bankare, me tregus që kanë të bëjnë me shërbimet informatike, me IT-n apo me sektorët e tjerë të digitalizuar. Shqipëria duhet të zhvillojë një ekonomi që prodhon pasuri dhe mirëqenie për të gjithë, lehtëson pabarazinë, promovon konkurrencën dhe punon për një mjedis të shëndetshëm biznesi, por që kjo të arrihet, politikat qeveritare dhe biznesi duhet vlerësojnë më shumë individin si kapitalin më të çmuar të një shoqërie. Në këndvështrimi i cilësisë burimeve njerëzore, natyrisht që është shumë i rëndësishëm, sepse cilësia dhe kualifikimi apo standardet e përgatitjes profesionale të çdo individi sot janë bërë faktor kyç për sa i përket zhvillimit të shumë sektorëve. Të dhënat nga Instituti i Statistikave treguan se ekonomia shqiptare në arkun e muajve janar-mars u rrit më shpejt se një vit më parë, por cilësia e zgjerimit të saj u përkeqësua. Gati gjysma e zgjerimit të prodhimit të brendshëm bruto erdhi nga ndërtimi dhe shitblerja pronave, ndërsa dy sektorët më të rëndësishëm të punësimit, bujqësia dhe manufaktura, vijuan të kurrjen. Rënja e numrit të krerëve të bëktive, por edhe mungesa e subvencioneve ndaj fermerëve është reflektuar edhe në reduktimin e prodhimit të qumshtit për vitin 2023. Rreth 900.000 tonë qumësht u prodhua në 2023-shin, nga kompanitë e përpunimit u grumbullua vetëm 1/9 e totalit, ndërsa pjesa tjetër i përket informalitetit. Prodhojmë 900.000 tonë qumësht në vit, por formalisht grumbullojmë për konsum vetëm 1/9 e totalit. Lob, dele apo dhi, rënja e numrit të krerëve të baktive, por dhe sasia e ulët e subvencioneve ndaj fermerve, kanë sjellë një rënje të ndjeshme të qumshtit shqiptar edhe për vitin 2023. 80.000 tonë më pak qumësht lope, 13.000 më pak dele, por dhe 8.000 më pak qumësht dhije, është bilanci i prodhimit të këtij produkti në 2023-shin. Është një rënje impaktuese e cila tregon situatën e vështirë në cilën ndodhet sektori i prodhimit dhe i përpunimit të qumshit në vendin tonë. E njëjta trend është ndjekur edhe në numrin e krerëve, qoftë të lopëve, të deleve apo të dhive, apo edhe në sasinë e grumbulluar të qumshit krahasuar vitin 2022 me vitin 2023. Nga sasia totale 110.000 tonë të grumbulluar në 2023-shin, 13.000 shkoi për konsumin njerëzor, çka tregon dhe një sasi të lartë të qumshit të tregtuar në informalitet. Shkoj pak më lart se them si distancë, vetëm që të marr të fshatë gjithmonë. Po se qumshi që tregtohet është qumësh blu. Te fshatarët kemi siguri çfarë është dhe kështu skonsumojmë fare. Çfarë qumshi përdorim, me kuti apo nga fshatarët? Me kuti.
me kuti. Situata aktuale tregon qartë se që mos luftimi i dur dhe nivelet e dura të informalitetit ka impaktuar edhe situatën në tërësi të sektorit të prodhimit dhe përpunimit të qumshit në vendin tonë. Duhet të theksojmë që një informalitet i ulur, pra nëse do të kishim formën e dur të ishte luftuar informaliteti, do të sillte një rritje të sigurisë ushqimore në radhë të parë, sepse produkti i prodhuar do të kalonte në filtra kontrolli nga gjitha institucionet shtetërore, por gjithashtu do të bënte të mundur një zhvillim të mëtejshëm të fermave dhe të sektorit të përpunimit në vendin tonë. Ndonse të përballu me reduktimin e ndjeshëm të qumshit shqiptar, problem për përpunuesit në vend, mbetin vizatorimi i produkteve të importit. Tregojnë një rritje eksponenciale të sasisë importuar, që ka tregojnë që konsumatori shqiptar është duke konsumuar produkte importi më tepër, dhe kjo bëjnë që sasia e produkteve shqiptare të jetë në ulje në raportet të nxjerrë edhe Instat. Një euro më e dobët sipas ekspertëve i ka bërë këto mallra edhe më të lira, rrjedhimisht duke shtuar dhe prezencën e tyre në raftet e marketeve. Fshati Radhimës, si shumica e fshatrave në vend, është prekur nga shpopullimi i zonës dhe largimi i trimbe, por afërsia me detin, natyra dhe klima ka tërhequr vëmendjen e turistëve të huaj, të cilët jo vetëm po e shijojnë, por edhe po investojnë në pasuri të paluajtshme në këtë fshat, duke shtuar shpresat për rimëkëmbje, mendimin edhe të investimeve në infrastrukturë. Pamja, afërsia me detin dhe natyrisht klima e bëj fshatin e Radhimës një ndër fshatrat që ka potencial të mirë për të zhvilluar turizmin. Por si çdo fshat në vendin tonë, edhe Radhima është prekur nga fenomeni i shpopullimit, që ka reduktuar ndjeshëm popullsinë e zonës dhe në mënyrë të veçantë të rinjtë. Ka 10 shtëpi pa njerëj edhe njësh me një njerëj. Me një, jo me dy, se dy janë shumë. Edhe ka qenë fshati më përpara këtu, ku të vije? Lule, rinja është largua se s'kishe punë këtu, na e ketja janë largua, nuk ishë punë. Për kohët e fundit, thonë në mënyrë metaforike, nëse largohet një vendas, në fshat vjen një i huaj, që shion dhe knaqet ma të çfarë gjen në fshatin Radhim. Këtu është turist. Këtu e prapë është turist, janë turista, janë 3-4 banesa që janë shtëpi të ujdis, për të kompjetuara, dhe vinë turista angles, vinë Kosovar. Dhe në fakt shtetas të Ukrainës dhe Polak ka nisur kryesisht të investojnë duke bler prona në Radhim dhe si pas banorve të zonës, nëse investimet në infrastrukturë do të kthejnë vëmendjen në këtë fshat, atëherë ky vend ka shanse të mira që të shmang braktisjen dhe të përmirësoj të ardhurat ekonomike të banorve të tij. Kryetorimet low cost që po ofrohen në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza kanë çekuilibruar turizmin në Shqipëri. Kryetari i shoqatës së hotelierit turizmit Zak Topuzi shpjegon se jo të gjithë ata që po fluturojnë nëpërmjet këtyre linjave janë turistë në Shqipëri, edhe pse po llogariten statistikisht si të tillë. Janë lëvizje të huajve, por jo koncepti turistit të Mirfield. Qërin me ditë, për shembull. Jo, nuk është çështja aty, por lidhet dhe me kthimin e Shqipërisë në një aeroport ballkanik ndërkombëtar, mund t'i vesh emrin, me gati 100 fluturime low cost, të cilët ju kanë krijuar mundësi të gjithë rajonit, Kosovës, Malit Zi, Maqedonisë veriu, për të lëvizur dhe ndoshta ju kushton më lirë të lëvizin tek miqt apo për të vizituar Europën me 30 deri në 60 euro, sesa të rinë dhe të bëjnë pushime në Shqipëri. Dhe kjo ka të orientuar në një masë tregun, duke krijuar një situatë vështirë, po çikosh në fund vitit, si masi stat, ishin rreth 650.000 vizitor nga Malizi, që nuk ka logji. Pra i bie çdo banor, turizëm vetë një farë. Pra çdo banor i Marit Zi kishte ardhur për turizëm në Shqipëri, ndërkohë që ne jemi 10 vjet mbrapa tyre dhe kjo shifër ishte rritur me 3 fish për një periudhë një vjeçare. Pra tregon që duhet një analizë më e thellë, krijimi i mundësisë të lëvizjes low cost ka të orientuar dhe tregun shqiptar, për thënë vërtetën. Pra ti mund të ikësh jo vetëm me pushime një ditë, po ti mund të ikësh në mëngjes dhe të kthehesh në darkë dhe të mbyllësh një cikël tërë pushimesh duke shkuar që nga Milano, Roma, Barcelona dhe ku duash ti. Dhe lëvizjet të kësaj natyre janë gati të pak konceptueshme.
Turistët po vinë, por bumi pushuesve të huaj nuk po përfshin edhe jugun e vendit. Ndryshe nga një vit më parë, teksa kapacitetet ishin thuajse të ezaruara, këtë verë në platformat Airbnb dhe Booking, mund të gjesh lehtësisht apartamente me qira ditore ose një dhomë në hotele në thuajse gjithë jugun e vendit. Turist po vinë, por bumi pushuesve të huaj nuk po përfshin edhe jugun e vendit. Muajin e shkuar në vend hyn 1.2 milion të huaj, 200 mijë më tepër se një vit më parë, por një pjesë e mirë e tyre qëndruan vetëm në Tiranë. Dhe turistët e huaj kanë zgjedhur të rinë për 3-4 ditë, dhe kështu që për 3-4 ditë është pak e pamundur që të vizitosh dhe jugun e Shqipërisë. Po kjo për shkak ndoshta dhe të çmimeve, se në Tiranë mund të qesh dhe në qytetet pranë Tiranës mund të qesh çmime shumë të favorshme, kurse në jug normale sepse ofron shërbime të tjera. Pasi ato për shkak mund të rikthehen dhe pas një viti për të kaluar pushimin në Shqipëri dhe bëjnë krahasimin e viteve që dhe çmime ndryshojnë sa vinë rritin gradualisht. Ndryshe nga një vit më parë, teksa kapacitetet ishin thuajse të ezaurura, këtë vetë në platformat Airbnb dhe Booking mund të gjesh lehtë apartamente me qira ditore ose një dhomë në hotele në thuajse gjithë jugun e vendit. Pse mund të vizitojmë këto qytete që kanë afër, Durrësin, Krujën, Shkodrën, varet nga destinacioni që vinë, se nëse vinë rrugë toksore, gjatë rrugës dhe qytetet që janë më në veri janë disi më të lira se sa ato të jugut. Po, çmimet variojnë, më thënë fillojnë nga çmimet më të ulta në varësi të hotelit që ti zjet, akomodimit me sa yje dhe vazhdojnë nga disi mesatare, por deri tek çmimet më të larta në varësi të cilësisë që ti zjet. Të dhënat nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit tregojnë ndërkohë se deri në qershor në vend hyn 4.5 milion të huaj. Në raport me një vit më parë, shifrat janë zgjeruar me 1.1 milion apo 32.4%. Shkojmë tani me një zhvillim të momenteve të fundit ku gjykata e posaçme ka urdhëruar SPAK-un të hetojë një kallëzim penal të bërë ndaj guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Gent Sejko. Guvernatori Sejko është kallëzuar nga kreu i dhomës së përmbaruesve privat Edi Maraveci për shpërdorim të detyrës në lidhje me mikrokredit. Gjyqtarja Flora Hajredini vendosi të rrëzojë kërkesën e paraqitur nga SPAK për pushim të çështjes penale me pretendimin se fakti nuk parashikohen në ligj si vepër penale. Gjyqtarja Hajredini deklaroi të pavlefshme këtë kërkesë të SPAK dhe detyroi kthimin e akteve në SPAK për vijim të mëtejshëm të hetimit. Në të njëjtin vendim gjykata e posaçme cakton datën 16 tetor për seancën paraprake. Ndërsa gjykata e lartë vendosi të rrëzojë kërkesën e ish-kryeministrit Sali Berisha për përjashtimin nga trupi i gjykuesit tre anëtarëve Ilir Panda, Sokol Binaj dhe Sander Simoni, pikërisht nga trupa që do të shurtojë dy rekurse që kanë në thelb kërkesën e tij për liri nga arresti shtëpiak. Kërkesa për përjashtim u bë dje, gjyqtroi edhe në shtyrjen e seancës për në datën 16 korrik. Në gjykatën e lartë, Berisha e Maltezi kërkojnë rrëzimin e masave arrest në shtëpi në të cilat ish kryeministri qëndron prej 30 dhjetorit të vitit të shkuar, ndërsa dhëndriti prej 21 nëntorit. Në rekursin e para, ta kërkonin shfuqizim të arrestit shtëpiak, ndërsa në rekursin tjetër, zëvendësimin e masës me një masë më të butë. Nga ana tjetër, kërkesat e tyre për liri janë edhe në duart e apelit të posaçëm. Ushtria e Izraelit i ka kërkuar të gjithë banorëve të qytetit të Gazës që të evakuohen për në jug pas shtimit të ofensivës në qendër të enklavës. Për këtë janë hedhur edhe fletpalosje nga ajri ku jepen këto udhëzime. Të gjithë banorët e qytetit Gaza duhet të largohen nga zona e rrezikshme e luftimit. Ushtria e Izraelit ka përcaktuar edhe rrugë të sigurta. Por Organizata e Kombeve të Bashkuara ka shprehur shqetësim të thellë për urdhrin e evakuimit. Këto lëvizje të shtetit hebre vijnë pas tragjedisë rënd në Kanjunis, pas sulmit izraelit në një shkollë të kthyer në strehimore për të zhvendosurit ku humbën jetën të paktën 29 persona, shumica gra dhe fëmijë. Ushtria e Tel Avivit konfirmon se ka hapur një hetim për rastin tragjik që është dënuar ashpër nga disa vende perëndimore përfshirë Gjermaninë. Objektivi ishte një terrorist i lëvizjes islamiste palestineze që mori pjesë në sulmin e 7 tetorit, thuhet në një reagim të ushtrisë.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë një interviste për CNN akuzon Serbin se dëshiron luftë në Ballkan për të kënaqur Rusin dhe për të marrë territore të reja. Në të njëjtën linjë është edhe ish generali NATO-s Wesley Clark, që thekson se Vučić po kërkon të ndërtojë Serbinë e Madhe. Kryeministri Albin Kurti u tregon amerikanëve se si është për Kosovën të jetoj pranë një fqinji agresiv siç është Serbia. Në një intervistë në CNN për Kristina Amanpour, shefi i qeverisë e barazon Serbinë me Rusinë, duke përmendur kërcënimin e vazhdueshëm që përbëjnë 48 bazat ushtarake që rrethojnë Kosovën. Kurti tha se po u kërkon aliatëve perëndimor që t'i bëjnë presion Beogradit për çaktivizimin e këtyre bazave që kanë nga 50 deri në 150 ushtar të pajisur me armë dhe mjete luftuese ruse dhe kineze. Serbia është shumë e ngjashme me Federatën e Rusisë. Ata nuk i njohin de facto apo de jure fqinjet e tyre. U shkaktojnë probleme fqinjve pasi kërkojnë zgjerim të territorit. Në anën tjetër duhet ta them se ndoshta Rusia imiton Serbinë gjatë regjimit të Miloševićit. Po shohim se si presidenti despotik Putin dëshirojnë ta kthejë Ukrainën në një skenar të ngjashëm me Bosnjën, me një territor totalisht të ndarë për ta bërë shtet jo funksional duke krijuar mundësi për të pushtuar territor. Rusia dhe Serbia historikisht, kulturalisht dhe politikisht kanë imituar njëra tjetrën. Prandaj ne jemi shumë të shqetësuar pasi është në interesin e Kremlinit për të hapur konflikte të reja në Europë përmes marshës së saj. Serbia në Ballkan është një vegël e Rusisë. Në të njëjtën intervistë me të ishte dhe gjenerali historik i NATO-s Wesley Clark, i cili gjithashtu e përkufizoi Serbinë një kërcënim për paqen në rajon. Dora e Rusisë ndihet në Ballkan. Serbia është krau i Rusisë në Ballkan. Serbia u shërben interesave të Rusisë. Presidenti Vučić është i mençur. Ai teton të duket se po luan me dy porta, por kur të vi momenti, ai do të bëjë çfarë i kërkon Putini. Dhe çfarë doi nga Putini? Sigurisht është autoriteti për të përdorur trupat e tij në Kosovë, të paktën të marrë gjysmën e pjesës veriore të Kosovës, dhe ndoshta më shumë. Njëkohësisht, duan të ndajnë Bosnjën, ta marrin Republikën Srpska dhe ta bëjnë Serbinë e Madhe. E gjitha kjo ka të bëjë me spastrimin etnik në Ballkan. Gjenerali Clark shton se ka patur mjaft dhunë dhe konflikte në Ballkan, prandaj në 30 vitet e fundit NATO ka ndërhyrë për të ndalur përdhunimet, vrasjet, spastrimet etnike dhe gjenocidet. Ai kërkoi nga Alianca e Fuqishme që të bëjë më shumë për ta ndihmuar Ukrainën, që të jetë një histori suksesi, siç është aktualisht Kosova. Presidenti Amerikan Joe Biden me hapjen e punimeve për samitin e NATO-s akuzoi Rusinë se po kërkon të rrëzojë rendin aktual botëror. Ai njoftoi ndihmë të reja për Ukrainën, përfshirë sisteme të mbrojtjes ajrore. Me një fjalim tepër energjik, mirëpriti liderët e botës së lirë në samitin e 75 vjetorit të NATO-s. Presidenti Amerikan Joe Biden me njëherë drejtoj gishtin nga armiku kryesori aleancës. Autokratët duan të përmbysin rendin global i cilin përgjithsi është ruajtur për gati 80 vjetë e shumë më tepër. Grupet terroriste vazhdojnë të komplotojnë skenat liga dhe të shkaktojnë kaos, trazira dhe vuajtje. Në Evropë, lufta e agresionit Putinit kundër Ukrainës vazhdojnë dhe Putini nuk dëshiron asgjë më pak se në nënshtrimin total të Ukrainës. Përball këtij kërcënimi njoftoi një ndihmë të madhe për Ukrainën që të mbrojë qiellin e saj. Sot po njoftoi një donacion historik në pajisje të mbrojtjes ajrore. Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Holanda, Rumania dhe Italia do të pajisin Ukrainën me 5 sisteme të tjera strategjike të mbrojtjes ajrore. Kreu i Shtëpisë së Bardhë garantoi ata që i druen largimit të Shteteve të Bashkuara nga NATO se amerikanët e kuptojnë mirë rëndësinë e mbrojtjes nga alianca. Për këtë frikë foli dhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, duke konfirmuar se të gjithë sytë e botës janë drejtuar nga Amerika në pritje të zgjedhjeve të nëntorit. Ne kemi nevojë sot për atë leadership, pa pritur nëntorin. Koha për të vepruar është tani. Duhen veprime të përditshme që jeta të fitoj, që armiqtë tanë si Putini të kenë frikë nga veprimet tona. Biden dhe Trump janë shumë të ndryshëm, por të dy mbështesin demokracinë. Ndaj mendoj që Putin do t'i urrejë të dy. Unë nuk e di kush do të jetë presidenti i Amerikës. Shpresoj që Amerika të mos jetë kurrë jashtë NATO. Ndryshe bota do të humbasë shumë shtete për shkak të njerëzve si Putini, shtetet e vogla që mbështeten tek Amerika. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, pasi mori nderimin më të madh nga presidenti amerikan, medaljen e nderit, shkoi në Departamentin e Shtetit ku njoftoi se do të ketë vendime të rëndësishme për Ukrainën në këtë samit të Washingtonit. Alianca pritet që të garantojë ndihmë të reja ushtarake
por edhe një rrugë të pakthyeshme për pranimin e Ukrainës në blokun e fuqishëm. Sonte do të përcaktohet edhe finalisti i dytë europianit mes Holandës dhe Anglisë. Fituesi i sotëm do të përballet me Spanjën, e cila mundi Francën 2-1. Finalja e europianit luhet të dielën e 14 korrikut. Sonte luhet dhe gjysmëfinalja tjetër e europianit mes Anglisë dhe Holandës. Dy kombëtare të mëdha që do të luajnë me synimin për të marrë një bilet në finalen e Berlinit që luhet të dielën. Fituesi i sotëm do të përballet me Spanjën, e cila mundi 2-1 Francën. Për të dy ekipet, kalimi deri në gjysmëfinale ka pasur shumë pengesa. Edhe pse në fillim, kombëtarja e tre luanëve cilësohej si një nga ekipet më favorite për të fituar trofeun, duket shumë larg pritshmërive. Grupin e mbyllën me vetëm 2 gola të shënuar, kaluan fazën e 1/8 me shumë vështirësi pasi mundën Slovakinë, në çerekfinale arritën vetëm nga penalltitë të eliminonin Zvicrën. Ndërsa tani i pret një detyrë edhe më vështirë për të mundur Holandën. Edhe për tulipanët rrugtimi deri në gjysmëfinale ka qenë shumë i vështirë. Pengesat ishin të mëdha që në grupe, kur e mbyllën të tretët pas Austrisë dhe Francës. Në fazën e 1/8 mundën Rumaninë me rezultatin e pastër 3-0, ndërsa në çerekfinale eliminuan Turqinë pasi e mposhtën 2-1. Tani fati i ka sjellë që të luajnë përballë kombëtarës së tre luanëve, një sfidë që parashikohet të jetë shumë e luftuar. Pasi në 90 minuta do të vendoset se cili ekip do të marrë një bilet në finale. Dueli nis në orën 21. Gjysmëfinalja Holanda-Angli është konsideruar si një betejë me historinë. Kjo do të jetë ndeshja numër 23 që këto kombëtare do të përballen. Bilanci është në favor të tulipanëve, të cilët kanë arritur të fitojnë 7 ndeshje, 9 kanë përfunduar në barazim, ndërsa Anglia ka fituar 6 herë. Të gjithë sapo i përmendet dueli Holanda-Angli kthehen pas në vitin 1988 në Europianin ku holandezët mundën anglezët me tripletën e Marco van Bastenit dhe në po atë vit bën për vete trofeun e parë dhe të vetëm europian. Sa i përket ndeshjes së fundit, Holanda mundi 3-1 Anglinë në kohën shtesë në 2019-ën në gjysmëfinalen e UEFA Nations League. Gjithë shka përgatitur për këtë hapësirë informative. Do të përshëndetemi këtu bashkë, faleminderit për vëmendjen.